nisim me temën e parë. E përmenda dhe në fillim në hyrje të këtij emisioni që do flasim për kancerin e mushkërive, por nga perspektiva e një doktori bullgar i cili ka bërë një studim jo vetëm për Shqipërinë, por sigurisht edhe për disa vende të rajonit. Ndoshta kjo vlen edhe për të parë edhe eksperiencat e vendeve të tjera dhe për të bërë disa krahasime si jemi në krahasim me vendet e tjera. Slajevko Djambazov nga Bullgaria është këshilltar ndërkombëtar për vlerësimin e teknologjisë shëndetësore dhe politikave shëndetësore. Ai ka analizuar të dhënat e Bankës Botërore me fokus te kanceri i mushkërive, nga ku rezulton se rreth 700 shqiptar të shëndetshëm humbin jetën çdo vit nga kjo sëmundje. Po ashtu Mjeku në fjalë është fokusuar edhe te raporti në Evropë, duke bërë një përmbledhje të dhënave. Ndërkohë, sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, gjatë vitit zbulohet se ka mbi 800 raste të reja, ndërkohë që vdekshmëria sipas mjekëve të Spitalit të Shefqet ndroqet mbetet prapë lart. Gjithsesi, ajo çfarë shihet nga statistikat është se 90% e rasteve vijnë si pasojë e duhanpirjes apo shkaku është duhanpirja. Si dhe ndotja e ambientit, edhe ndotja e ambientit ka qenë më të komentuarat vitet e fundit dhe e pashmangshme për të mbrojtur, pavarësisht se ka thirrje të vazhdueshme nga shoqëria civile, nga organizata ndërkombëtare etj. Edhe Shqipëria renditet ndër vendet e fundit. Një ndër simptomat tipike që duhet të shqetësoj pacientët është një koll që zgjat mbi një muaj, një koll e vazhdueshme. Mesatarisht regjistrohen rreth 3500 mjek në vit nga 3500 vdekje në vit nga mjekët të cilët merren vetëm me studimin e rasteve të kancerit të mushkërive. Sigurisht që është një numër i lartë. Ne nuk duam të flasim më gjatë për statistikat, për sa kohë që kemi mjekun dhe studiuesin e politikave shëndetësore, Slajevko Djambazov. Good morning. Good morning. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Fillimisht, se do na duhet ta bëjmë në anglisht dhe pastaj në shqip. Doctor, firstly, we would like to know about your study. Can you give us more information about this study? Yes, this time, but also where did you find the data to conclude in these findings, firstly? E pyes pak që na tregoj për studimin dhe sigurisht na tregoj pak edhe për statistikat nga i ka gjetur, nga cili burim. We will translate simultaneously, doctor, just so you know. Got it. Good morning. So this data is publicly available and it's also shared from the local physicians that I had contact with. Të vëna janë publike dhe yes, you can continue. I will be translating after you. Të dhëna janë publike dhe janë të dhënat e cilat what we know is that there are 1,100 new patients every year with lung cancer in Albania. 960 patients die every year in Albania from lung cancer. 900? Which in economic terms... 960, doctor? 960 die each year in Albania from lung cancer. 960 persona vdesin in economic terms equals to 600 healthy years, which is what Albania cannot benefit in terms of economic growth. Dhe sigurisht doktori është përpjekur ta shohë dhe në aspektin ekonomik këtë situatë. So the lack of innovative medicines in Albania directly impacts the economy and the society of Albania. As far as I know, that there are problems with and limited access to innovative medicines for the Albanian patients. And what I want to say is that there is also good news, and the good news is that there are ways to address this uncertainty, and there are ways to get this access to the patients in need. Akses në këto rrugë apo në këto ilaç në mënyrë që të shërohen apo të kurojnë sëmundjen e tyre. So the number is high. What do you think, doctor? Is the number high compared to the number of population? A është numri i lartë krahasimisht me numrin e popullsisë? The number of Albanian patients per population compared with other, let's say, Balkan countries or Central Eastern European countries is lower. The problem is that even the lower number of patients don't get
the right innovative treatment, which will prolong their life, which will improve the quality of their life, and which will bring also economic growth for the whole country. What is the reason sometimes even for this number of deaths, if we can talk about of the cancer? Is it that is always a late diagnosis, or is it that they don't get the right treatment? Cila është arsye kryesore për këtë vdekje? Është për shkak të diagnozës së vonë apo për shkak se nuk marrin trajtimin e duhur? Është shumë e rëndësishme thotë parandalimi. Për shembull thotë ju pat edhe pjesën e cigares, thotë, duke qenë se po flasim për probleme me mushkëri, cigaria është një gjë e rëndësishme për të shmangur. Një nga gjërat kryesore është screening apo këto vizitat e cilat bëhen për të parë nëse si situata e një personi. Now for the people now is get them good diagnostics in terms of biomarkers and access to innovative treatment. Dhe sigurisht të kenë akses në trajtime të tjera. Doctor, we have been talking about the people who die because of lung cancer. Maybe, do you have any information about how many people are affected in Albania because of the lung cancer? I believe the number is higher. Besoj e pyes për numrin e personave cilët janë të prekur nga kanceri i mushkërive. Yeah, 960 people die every year in Albania from lung cancer, and this number is growing because of lack of treatment. Kanceri. But this number can be lower, much lower. No, I was asking not for the number of the people, but the number of the people who are affected, but maybe we don't have this information. Doctor, the number of people who are affected is 1,100 new patients every year in Albania. Atëherë, numri, për t'ja përsëritur edhe një herë doktorit, ai tha që është 1.100 persona të rinj çdo vit të cilët preken nga kanceri i mushkërive. Okay, we'll fix it right now. Do ta rregullojmë tani. Doctor, compared to the region, what can you say about the numbers of death? Us and Kosovo, us and Greece and Croatia. If you can make a comparison. Yeah. Flori pyet nëse mund bëj një lloj krahasimi mes nesh dhe vendeve të rajonit. You said that Albania is the lowest when it comes to the numbers. It's lower as a total number, but compared to the number of those who potentially can be treated, Albania just doesn't look good on the tables. So there is huge potential for Albania to do better. Që Shqipëria të bëjë më mirë sa I përket kësaj situate, diagnozë më mirë dhe akses në shërbime në trajtimet më të mira. Dhe kjo është mesazhi im që dua t'i jap atyre që merren me politika, që të kenë kujdes që sa pacient janë, çfarë I duhet atyre, ka politika të shumta të cilat janë aplikuar, implementuar nga vendet të ndryshme të Europës, të cilat mund të aplikohen edhe në Shqipëri, se për shembull në Maqedoninë e Veriut, për shembull thotë, politikanet duhet të kenë shumë kujdes të pjesën, cilat janë fonde, cilat janë pacientë, cilat kanë nevojë, dhe sigurisht cili është impakti I shërimit të kësaj sëmundje, jo vetëm në jetën e njerëzve, por edhe në aspektin ekonomik. Thought Doctor. Doctor, maybe I was reading a little bit your article about the lung cancer, and I was reading about the age rates, the incidence and the mortality for lung cancer 2020. In the case of Albania, can you give us more information and details about this? E pyes pak edhe për group motion, sa I përket edhe incidenteve apo vdekjes për shkak të kancerit të mushkërive në Shqipëri, nëse mund të na jap pak më shumë detaje. Who is more risky? Who is? The men are much more risky than women. Burrat janë më të rrezikuar se sa gratë. Smokers. Ata të cilët pinë cigare. And let's stick to that. So if you're a man and if you're a smoker and if you're about 60, you need low-dose CT every year. Atëherë duhet që të jesh I kujdesshëm dhe të bësh vizita çdo vit, thot ai. Is the age lowering or increasing when it comes to the lung cancer?
doctor? Can you repeat the question, please? Is the age of the target that you are saying that they have the diagnosis about the lung cancer, is it the age lowering or increasing when it comes to average, I mean, age? Po rritet apo zvoglohet mosha personave që preken nga kanceri mushkërive? This is very important and unfortunately it's getting Kjo është e rëndësishme dhe ajo që është e rëndësishme është për të thënë që po zbret, pra që të rinj po preken më së shumti nga kanceri i mushkërive dhe prandaj është shumë e rëndësishme për ekonominë shqiptare që të kujdeset për pacientët cilët preken nga kanceri i mushkërive sepse janë një grup moshë aktive, grup moshë e cila sigurisht është krah pune, thot ai. Is there any average age when it comes to your case studies? I mean in Albania. A ka një target group, një grup mesatar kur bëhet fjalë për studimin tuaj? That's why what we're using is average rates when comparing countries. This is a statistical method where we get the age out of the equation so to be able to compare countries. So when we get the age out of the equation, we have these interesting. What have you? Yes, so we can go to another step. What have you used to this study? So what did you get? What knowledge did you get from? I cannot hear you. The we'll fix directors will try to help you about it. Now I hear you. Now the system is better. Okay. So what did you get? What is the information that you have been collecting in your study that you are using it, and maybe we can use it even for further studies in the future? What I did is not unique. Local doctors in Albania that I met, they also know it. The important thing is what we're doing with this information, because continuous improvement is much more important than delayed perfection. We cannot wait for the perfect moment to provide innovative treatment to the patient. So the Society of Albania, patient organizations, journalists, you have very important role. Decision makers, industry, all have to act now and provide diagnostics and innovative treatment to the patients. Vizita, trajtimin e duhur dhe sigurisht duhet ta ndërpres, duhet ta përsëris disa herë sepse ka disa mënyra të cilat politikanë, politikbërësi duhet t'i përdorin në mënyrë që lekët e shqiptarëve të përdoren për këtë lloj arsye, për të zgjatur apo për shpëtuar jetën e qytetarëve të cilët preken nga kanceri i mushkërive. Here we can stay. What is your opinion, your suggestion? What can this country do? What can Albania do? The policymakers. Çfarë mund të bëjë Shqipëria? Two things. Introduce health technology assessment and managed entry agreements. And then the decision makers will know which drugs are effective, which drugs are cost-effective, how much it will cost, and what will be the benefit for the patients and for the society. It's like every other country. Për çfarë duhet, sa fonde do kenë, The good news again is that you don't have to repeat the mistakes of all other countries because you're going to learn from them. Përsëris gabimet që kanë bërë vendet e tjera lidhur me këtë situatë. So when you say, just so we know, and we do understand, so when you say that we need better technology in the health service, you mean a better technology, more advanced that even worldwide now it's using, a Western country are using? A na duhet një teknologji më e zhvilluar mjekësore, pra për këtë po thoni? It's what is available in the world and in Europe. Çfarë përdoret në botë dhe në Europë nuk është në Shqipëri. Për të negociuar këtë lloj teknologjie të re për Shqipërinë, ti duhet fillimisht të kesh disa politika të reja për shëndetin, kështu që politikbërësit, politikanët, Ministria e Shëndetësisë dhe gjitha këto institucionet duhet të negociojnë për çmimin e duhur sa i përket pacientëve shqiptar në mënyrë që të marrin
trajtimin e duhur. Kjo tani nuk ndodh dhe kjo është arsyeja pse ata kanë një shërbim të limituar. Ka pacientë të cilët e kanë nisur shërbimin e tyre dhe ndalon aty në mes sepse nuk ka ilaçe. Kjo është diçka që nuk është e pranuar nga shoqëria, nga shqiptarët, nga askush. But have you been talking with Albanian doctors about this situation and what did they tell you about this? Is this something that happened very frequently in Albania? That the patients stop their medicaments in the half of their treatment? E pyes pak se a ka komunikuar me mjekët shqiptar sa I përket pacientëve të cilët a kanë ndërprer trajtimin e tyre në mes? And why this happened? Edhe pse ndodhi kjo? You have very good doctors. They know what to do. Ju keni doktorë shumë të mirë, din shumë gjëra, por sigurisht duhen mjetet për të kryer këto gjëra. Sigurisht ka pak ilaçe në Shqipëri. Dhe disa pacientë nuk arrin të marrin mjekimet e tyre, kështu që për të marrë mjekimet më të mira dhe për t'ia dalë edhe jo vetëm për pacientët, por edhe për shoqërinë shqiptare duhet një akses I plot. I was reading on your article that you have a slide where you say that the growth of healthcare spending in Albania is lower than neighboring countries. How is Albania comparing to others? E pyes pak se në artikullin e tim mjekësor, cilin e kemi parë dhe po lexojmë diçka në mënyrë që ta bëjmë sa më të prekshme dhe për ju thotë që rritja e shpenzimeve për sistemin e shëndetësisë është më I ulti, është më I ngadalti se sa shtetet e tjera të cilat I kemi komshinj. Dhe pyes na thot pak për statistika dhe si e ka zbuluar. Yes, please. Albania currently spends 6.5% for healthcare from the GDP of the country. 6.5% nga GDP-ja e saj për sistemin shëndetësor. Dhe po rritet sepse GDP-ja po rritet. Ekonomia shqiptare, GDP-ja po rritet, edhe me këtë kuptim po rritet. Po jo se po rritet përqindja për cilën këto para po shkojnë për sistemin shëndetësor. Kjo duhet të jetë në sistemin shëndetësor dhe politikat e shëndetit shëndetësor duhet të një lloj prioriteti për sistemin shëndetësor për Shqipërinë. Dhe ne duhet të rrisim shpenzimet tona për sistemin shëndetësor sepse shumë e rëndësishme që sigurisht këto shpenzime ndikojnë edhe në jetën e personave, por edhe në ekonominë e vendit. Aktualisht Shqipëria nuk mund të përfitojë nga ky lloj potenciali. But how much is for the other countries? You said that for Albania is 6.5% of the GDP invested for the health system. E pyes që Shqipëria harxhon 6.5% për sistemin shëndetësor nga GDP-ja e saj. Po vendet e tjera and the other neighboring countries? Just to see the comparison. If we're talking only about the neighboring countries, more than 8 up to 10. Shtetet anëtare thotë kanë 8 me 10. 8 deri në 10% investimin e GDP, investimin e tyre në sistemin shëndetësor, kurse ne harxojmë shumë më pak për shëndetin shëndetësor, për trajtimet shëndetësore, për ilaçe dhe gjërat e tjera që vinë sigurisht si pjesë e politikave shëndetësore. Okay. Doctor, the last question before we can even say hi and bye to you to this interview. What do you think is happening right now about the lung cancer? Because the society nowadays is going to a healthier life. So we see more healthy recipes, healthy diet, healthy lifestyle, let's go to gym, let's go to YouTubers, bloggers, vitamins. So what is happening with the lung cancer? Before it was a cigarette and it was smoking everywhere. But now you see a Spain that has lower smoking, I don't know, numbers. Smoking is very important. Just a quick translation of the question. Flori pyet duke qenë se sot ka një lloj ndërgjegjësimi tjetër në rrjetet sociale dhe një lloj trendi për uljen e duhanpirës apo ka dhe një lloj sistemi për jetën e shëndetshme si në rrjetet sociale apo kudo. Çfarë po ndodh me kancerin e mushkëve? Pse po shtohet? Yes, please. All these measures
measures are këto good. masa janë shumë So të mira. Albania is one of the countries with Shqipëria është the nga higher vendet number of renewable energy. So I love your nature. You have wonderful ripërtërin food. energjin, keni një And edua this is natyrën tuaj, going keni një to ushqim do shumë të some mirë. kind of good prevention for all the Dhe chronic është një diseases. lloj But the first one parandalimi that you have to për address sëmundje të is smoking. caktuara. Për And shembull, again, duhet this is a adresuar long-term çështja e policy. pirjes së duhanit Everything dhe kjo është një we do politikë now is e going to have an gjatë. impact in the next Pra 15 or 20 sepse duhet years. parë se çfarë But ndodh what në we have to 15-20 do vitet e now for ardhshme, the por patients problemi është se now çfarë ne duhet is të get bëjmë tani access në to këtë moment. diagnostics Tani and duhet get të japim access to akses innovative në treatment. This is the diagnoza, way në we're going to help them, and trajtime, this is në the way we're medikamente. going to Kjo është help mënyra their se si ne mund të longevity, their ndihmojmë quality of life, and the për economy of të Albania. rregulluar cilësinë e jetës dhe sigurisht edhe për ekonominë e shqiptarëve. Doctor, thank you very much for your article, of course, and for this interview. Thank you very much.